Kjo që shihni këtu është përgjigjja zyrtare nga Komisioneri për mbrojtjen e të dhënave personale, i cili thekson se ka nisur procesin e hetimit administrativ për Ministrinë e Arsimit. Nëpërmjet këtij urdhri që mban datën 4 maj, Komisioneri ka urdhëruar gjithashtu bllokimin e përpunimit të dhënave personale deri në momentin e përfundimit të hetimit nga zyra e komisionerit. Partia Demokratike i bën thirrje prokurorisë të mos flejë mbi padinë që ne kemi dërguar 2 javë më parë. Të bashkohemi pavarësisht bindjeve politike për të larguar qeverinë e lidhur me krimin, pengesën e vetme për Shqipërinë Europiane.